Përshëndetje shenja e Virgjëreshës, kush po mendon për ju? Kartat që më ranë janë mbreti i shpatave, femër kryesore dhe angazhim. Ju lutem keni parasysh se interpretimi nuk mund të rezonojë me të gjithë. Personi që ka mendjen tek ju është një figurë mashkullore, por jo domosdoshmërisht, me energjinë e mbretit të shpatave. Pra, dikush logjik, i ftohtë në paraqitje, analitik dhe shpesh i përmbajtur emocionalisht. Mund të jetë një person i pjekur me profesion të tipit si jurist, mjek, mësues, strateg ose drejtues. Ky mashkull vepron me mendje, jo me zemër, por mendon për ju në mënyrë serioze. Karta femër kryesore tregon që ju jeni qendra e mendimeve të tij, një grua e rëndësishme në jetën ose kujtimet e tij. Mund të jetë dikush që ju njeh mirë ose dikush që ju sheh si partnere potenciale. Karta angazhim sugjeron se ai person e mendon lidhjen me ju si diçka të qëndrueshme. Nuk është një mendim i përkohshëm apo sipërfaqësor, por lidhet me angazhim, përkushtim ose dëshirë për të pasur një lidhje të vërtetë. Pra, duket se një mashkull serioz dhe i matur, si mbreti i shpatave, po mendon për ju me synime të qarta dhe të vendosura. Ai mund të mos e shpreh lehtë, por e ka mendjen tek ju si një grua që ka vlerë për të dhe që mund të jetë pjesë e së ardhmes së tij. Nëse ju jeni mashkull, atëherë femra kryesore luan një rol kyç në jetën tuaj. Nga ana intuitive, unë do të doja të shtoja për disa që personi që mendon për ju mund të jetë ndoshta edhe dikush i angazhuar me një divorc ose i angazhuar në një marrëdhënie ku nuk e lëshon veten. Paçim!